Ndryma të ndryma të rishikues të radio televizionet Adrenet. Jemi përsëri në emisionin Adrasport, në televizionet vetëm të qytetit, në kohë që të flasim për ekipin e qytetit, për sportin dhe për futbollin në temën e Teutës. Në sot të ftuar kemi trajnerin e ri të Teutës, kemi një italian i cili është më së miri ka 10 ditë trajner i ekipit të qytetit, është Roberto Cevoli, ish trajner dhe lojtar i disa ekipeve në serinë, ka luajtur në serinë inferiore, ka drejtuar në serinë, por edhe në ekipe në Messinë kur edhe trajneri jon kombëtares ka qenë trajner i ekipit të Messinës, ndërkohë që Mister ka mbajtur edhe shërbimin e kapitenit në atë ekip. Janë ekipe si Regina, Reggiana, Carpi dhe shumë të tjerë, të cilët përveç se ka luajtur edhe ka drejtuar. Ka një bagazh, ka një CV goxha të pasur, ndërkohë që ka preferuar dhe ka zgjedhur Durrësin për të vazhduar karrierën dhe ndoshta edhe për të studuar diçka. Ndërkohë, i ftuar tjetër është edhe zëvendës trajneri i ekipit të Teutës, Albano Draci, mbrëmje. Mbrëmje. Si edhe kolegu azhëtar Leonida Mësaj, mbrëmje. Mbrëmje. Pa u mbërkohë ta nisja me trajnerin, me numrin të makinës së Durrësit, i cili si thash ka rreth 2 javë si cili është në krye të ekipit, ka marrë një humbje me ekipin e Korçës në Korçë dhe një fitore në ndeshjen e dytë me Korabin. Teutës si dëshën për 7 javë që për të marrë një 3 pikësh. Ndërkohë që këta arritën me ndeshën me Gjirokastrën. Diçka do dohet pyesja trajnerin rreth asaj çfarë shtyu të ishte pjesë të Teutës. Cosa ti ha spinto di essere parte di Teuta? Ma mi ha spinto il fatto di avere dietro una società che ha un progetto di un certo tipo. Më ka shtyr fakti që kam të bëj me një klub pra që ka një projekt, ka një projekt veçantë. E mi hanno dato la possibilità di fare un calcio come piace a me. Ma quando andiamo in Monzini, perché ti sviluppi il mio football, si ci piace a me. Basandosi su dei principi e mi hanno dato la disponibilità per riuscire a costruire questo progetto in un determinato periodo. Ma quando andiamo in Monzini, per sviluppare questo progetto, non è sicuramente per sattuare. E quindi questo per me è stato importante perché trovare una società che ti fa fare calcio mettendo in pratica tutte le mie idee è un bel biglietto da visita. Pra është shumë e rëndësishme kur gjen një shoqëri, një klub që të jep mundësinë të zhvillosh një futboll, sigurisht ashtu siç më pëlqen mua, trajneri pra. Keni gjetur një shoqëri e cila ju ka lënë dorë të lirë themi në lojën që ju preferoni të bëni ato gjëra që ju dini. Por gjithashtu keni gjetur një ekip i cili është në vend të fundit. Allora, ha trovato una squadra con una società che vi lascia, diciamo, di sviluppare il suo gioco dal punto di vista tuo. Quindi, ma nello stesso tempo avete trovato una squadra che si trova in fondo della tabella, della classifica. Sì, è vero, però essere ultimo in classifica non mi ha spaventato, nel senso... Sicuramente è vero, per 10 squadre nel fondo della tabella, se non questo nel fondo della tabella, classifikimit nuk është se më ka friksuar pra. Non mi ha spaventato perché la classifica era molto corta. Nuk më ka friksuar sepse klasifikimi ishte shumë i shkurtër pra, ndjeshur me pikë. Ngushtë. E anche perché mancavano molte partite, mancano ancora tantissime partite, quindi c'è tanto tempo per poter lavorare. Duke qenë që mungonin pra shumë ndeshje për të zhvilluar, siç edhe sot mungojnë shumë ndeshje për të zhvilluar dhe ka hapësirë dhe kohë për të përmirësuar. Tani sipak me Musain. Është ndoshta nuk mat mend kur Teuta ka pas një stat kaq dobët. Në fakt skuadra këtë vit ka bërë një nisje shumë të keqe këtij sezoni, ndryshe nga sezonet e kaluara, të cilat kanë qenë pozitive për sa i përket javëve të para të kampionatit. Në të gjithë këto 5-6 vitet e fundit, ku dhe skuadra ka qenë pretendente për Kupat e Evropës. Megjithatë, ishte një skuadër e cila ula, ose më saktë erdhi një trajner i ri, ndryshe nga trajneri më parshëm Gugash Magani, i cili u largua në fund të sezonit futbolistik dhe la një skuadër në Kupat e Evropës apo jo, mos gaboj. Patjetër, po, mas Magani u ndruan gati bie 5 trajner, domethënë. Po, nuk skuadrat të cilat janë të konsoliduara janë ato skuadra të cilat nuk e kanë këtë zakonin e ndryshimit të trajnerëve.
Ke parasysh skuadrën e Skënderbeut, Mireliosa deti disa vite në skuadrën koçare si drejtuesi i saj dhe frytet ishin mjaft suksesshme. Po mos harro se kishte lagime, kishim 5 letra që ishin gat procesit formacionit. E njëjta gjë që ishte edhe me teknikun Gukash Magani, ai i ka dhënë prova të gjitha që ishte një trajner shumë i suksesshëm. Bërë një skuadër, bërë një Teut, pra që me pak emra, shumë pak trajner, ndoshta do të ishin të pakët ata që do ta merrin përsi për skuadrën e Teutës me kontingentin që ajo ka dhe me synimet që klubi ka për këtë sezon futbolistik. Trajneri italian i cili mori skuadrën fill pas largimit të teknikut Gukash Magani. Jo, në fakt ndruan disa, sepse mbas Maganit në Kupën e Evropës qëndroi Ahmataj, u largua Ahmataj, erdhi Begeja. Po ata ishin trajner provizor. Pra kjo dhe ky ishin një rotacion që është një faktor që ka ndikuar. Ky faktor kryesor që ka ndikuar në ecurinë negative të këtyre 7 javëve të para të kampionatit kombëtar të futbollit përsa i përket skuadrës së Teutës. Është skuadra e cila nuk po gjen identitetin e vet. Pra kemi rotacion në skuadrë dhe profesori Misteri Trall pati një ndryshim rrënjësor në të gjithë repartet, pra pam një zvendësim, pam një rështim, në mos gaboj 3-5-2. Në fakt ajo formacion është diçka lezim sepse nis me 3 mbrojtës në kohë që ekipi sulmon dhe në moment që ekipi është në temi sulmon apo është në mbrojtë kalon në 5 mbrojtës direkt apo kthehen 2 krahat. Ndryshën nga 6 ndeshjet të mëparshme, të cilat Teuta një pjesë të mirë, të cilave ka luajtur dhe shumë mirë, po për fati dhe ndoshta dhe ajo grinda e kanë frenuar për të marrë rezultate pozitive, por ndeshja fundit, dy ndeshjet e Misterit, pra kanë duke sikur skuadra ka ndryshuar, jo vetëm në aspektin e lojës, por edhe në aspektin komplet të skuadrës. Pra shohim një përveç se lojtarëve të formacionit shohim lojtarë të cilët një vit më parë ka qenë titullar dhe ka qenë lojtar mjaft të rëndësishëm për skuadrën e Teutës, i shohim që në shkallë të stadiumit, pra i shohim në tribunë. Kjo është një nisëm sipas trajnerit rezultoi efikase dhe unë atë këtë fakt e përmenda edhe në gjatë komentit të ndeshjes sepse merdi çudi për ishtë së vërtetës që shumë lojtari pash jashtë formacionit bazë, por rezultati, loja, përveç se 20 minutave të para, i japin komplet të drejt Misterit. Kur fiton këtë drejt, në kohë një humje, pas taj komplikon të gjithë qërë? Jo, Teuta që është e vërteta në përveç se 20 minutave të para, ku dominoj totalisht skuadra mike e Korabit, Teuta pas taj e dominoj kundështari dhe ishte zonjë në fushën e lojës. Nxori një gol, pasaj nxori dhe golin e dytë dhe të sigurisë, e kishte nën kontroll gjithçka si rezultatin, lojën, po dhe kundërshtarit dhe përpasoj fitoi 3 pikë të para, të cilat për mendimin tim duhet të kishin ardhur, duhet të ishin pasuar ose të kishin pasuar një rezultat pozitiv në Korçë për kur humbën në minutën 94 për një incident le të themi në fund takimit. Albano, ju keni e keni nisur startin me ishte një parë italian, ndërkohë që kene vazhdo me Begeja dhe akoma vazhdo me trajnerin në Cevoli. Atëherë, ku është ndryshimi apo ajo pa një fitore në basë shumë javësh? Qëfar ndryshimi ka loja apo edhe organizimi të Teutës në krahasim me trajnerët e mëparshëm, pasi ju jeni pjesë e brendshme dhe keni qenë në këtë pozicion që jeni ende? Sigurisht, unë fillova kur më parë emërua trajneri Cezar Begji. Sigurisht, puna u harmonizua, pa dhe një moment që edhe lojtarët po impenjoheshin për ipshin maksimumin. Sigurisht gjithçka pavarësisht rezultateve për sa i përket brenda dhe dhomës veshit, qoftë mund ta quajmë kështu në fushën servitore, gjithçka po shkonte mirë, kishte harmoni. Kishte harmoni sigurisht. Më pas ndodhi dorëheqja e trajnerit Begji, i cili u largua. Dhe sigurisht që ka qenë pak e vështirë për të menaxhuar situatën sepse erdhi e papritur. Megjithatë, sigurisht ishte erdhi më pas prap një njeri i familjes, domosi trajneri Begeja, që mori situatën në kontroll, sepse kishin përpara një ndeshje kupe dhe një ndeshje kampionati, që prisnin pra Korabin e Durrës. Sigurisht që ndoshta dhe largimi i trajnerit
kishte ndoshta edhe impaktin për sa i përket asaj ndeshje, sepse sigurisht ndryshimi i modulit lojës nga 4-3-3 që aplikonte Bexhi, kaluam në një tjetër modul, pra 4-4-1-1 ose 4-4-2 që mund ta quajmë kështu. Pastaj më vonë erdhi trajneri Çevoli, i cili është sot prezant këtu me ne. Sigurisht që përsëri ndron skemat. Sigurisht, është një ndryshim i skemës, por edhe për sa i përket mënyrës servitore, sigurisht që ka benefitet më normalisht në fushë ardhe trajnerit. Pahequr vlerën askujt trajner që ka qenë më përpara në ndërtimin e të Hutës. Sigurisht që edhe moduli ka ndryshuar. Ju tha vetë më parë që kemi luajmë me një skuadër të vendosur 3-5-2. Dhe sigurisht trajneri është ai që po mundohet me sigurisht ka pak shumë pak kohë në ndërtimin e skuadrës dhe po bën pamundur për të implementuar mënyrën dhe filozofinë e tij të lojës. Kam një pyetje për Misterin. Alban, shumë sportdash, por edhe ne që punojmë pranë klubit, pam një, ose vetëm të çuditur nga formacioni që pam në fushën e lojës, në fillim të takimit me Korabin, pam shumë lojtarë të cilët ishin në tribunë, janë lojtarë shumë të rëndësishëm, dhe vetëm të çuditur pikpamje të parë. Më pas, pam që koha i dha të drejtë Misterit, pra. Duke fituar takimin, pra, ajo pyetja e përgjithshme është kjo. Pra, si arriti të përzgjidhe një skuadër që fitojnë 3 pikë në parë mbas 7 javësh, se u dukte shumë rotacione që është bërë në formacionin bazë, shpesh në të 7 takimet. Allora, abbiamo visto una squadra, una formazione nell'ultima partita contro l'Ufetari che è stato perché abbiamo visto anche giocatori che stavano a tribuna, giocatori che erano prima in formazione. Quindi come ha fatto lei a prescegliere, diciamo, l'11 giusto per avere questo i primi 3 punti, diciamo? Ma io sono qui da circa 10 giorni. A te, un tu predietitus? Il mio primo pensiero è stato quello di cercare di studiare e capire i giocatori. Atëre, sigurisht që detyra kryesore ka qenë për të kuptuar, për të parë dhe të kuptuar lojtarët. In questa conoscenza ho avuto la fortuna di avere collaboratori che mi hanno agevolato questo percorso. Atëre, gjatë saj kohë, pra që sa më përpara, kam gjetur dhe bashkëpunëtorë që më kanë lehtësuar punën gjatë saj rrugë. E quindi poi ho fatto delle scelte in base a quello che avevo visto in questi 10 giorni tenendo conto della mia filosofia e del mio sistema di gioco. Dhe pasaj bërë zgjedhjet duke bazuar mbi këto 10 ditë që isha pranë skuadrës dhe për më tepër dhe lojtarë që i përshtateshin në mënyrës së lojës së trajnerit. Però ancora questo processo deve andare avanti, nel senso che sono solo 10 giorni, quindi io ho bisogno ancora di tempo per riuscire a capire ancora meglio questi ragazzi. Atëherë, sigurisht që ky është diçka që duhet shkruaj përpara, pra është një proces që duhet shkruaj përpara, por sigurisht që edhe trajnerit pra i duhet më shumë kohë që vazhdoj të njohë edhe më shumë lojtarët. Si gjykon kampionati shqiptar me këto dy ndeshje të paktë që ka provuar ballë për ballë, si janë skuadrat shqiptare? Allora, come valuti il campionato albanese, come ti sembrano le squadre che sono? I përshtatet deri diku futbollit italian, le temi? È un po', diciamo, che assomiglia un po', oppure si è andata un po' nel modo di giocare al calcio italiano? Ma io credo che il campionato albanese sia un campionato molto equilibrato. A te, per sé il campionato è dunque un campionato shumë equilibruar? Equilibrato perché tutte le squadre possono vincere o perdere con qualsiasi altra squadra. Sepse çdo skuadër mund humbi apo të fitojë kundrejt pra çdo skuadre tjetër. È un campionato, a mio parere, molto fisico. Është një kampionat në këndrështrimin tim fizik, shumë fizik. E poco tattico. Dhe pak taktik. E quindi, secondo me, è un campionato molto interessante, dove ci sono giocatori bravi. Si pas me është një kampionat interesant, ku ka dhe lojtarë të aftë. E thratë që është një kampionat që ka bëhet lojë fizike, por të uta duke qenë se ka lojtarë, temi, jo shumë fizikë, do me jo fizikisht të fortë, dhe kemi parë që të një punon shumë anë teknike dhe taktike me të utëm. E se në duke e un kampionatu, kome detë të un po' fiziko,
più che tattico, essendo che i giocatori di Teuta non è che sono così fisici, il lavoro suo è, diciamo, è solo nella parte tecnica-tattica. No, no, il lavoro deve essere sempre completo, sotto ogni aspetto. Atëherë, puna sigurisht duhet të jetë e kompletuar për sa i përket shumë aspekteve. È chiaro che bisogna capire bene le caratteristiche dei giocatori e quindi se ci rendiamo conto che è una squadra poco fisica, bisogna sviluppare le altre qualità, quindi le qualità tecniche e le qualità tattiche. Atëherë, pra, se pari duhet dhjen mirë karakteristike të lojtarëve, dhe në momentin që shikojmë si mas dhe mënyrës lojës të trenerit, ajo që i duhet më shumë pra skuadrës dhe zhvillojmë dhe stërvitin në bazë të asaj që kërkohet. Però io credo che la nostra squadra abbia anche elementi che hanno una certa fisicità, quindi anche da quel punto di vista lì siamo abbastanza coperti. Pra edhe përsa i përket anës fizike, kemi element që janë fizikisht të afërta. Në kohë që ndeshja në fundit, si që përmendë dhe kolegu në saj, pamë që në mbrojtje dhe keni rështuar dhe më tre djemë të rinjë. Në kohë që në mesfush lidhë në stole tarë, ki cili erdhe me shumë bujë, edhe si zëmësu si Lenës dhe edhe letaj cili do ishte asi mesfushës. Allora, referendo all'ultima partita abbiamo visto diciamo, nel reparto difensivo tre giovani giocatori e poi nel centrocampo la mancanza di un grande acquisto perché così è stato l'acquisto del Tariq. Ma io non lo so come è stato acquistato Tariq, quindi non c'ero e non lo posso sapere. Atëherë, unë nuk e di dhe nuk kam qenë se si është bler Tariku pra me buja po jo. È chiaro che, ripeto un po' quello che ho detto prima, ho fatto delle valutazioni in base a quello che ho visto, in base agli allenamenti che ho fatto in questi 10 giorni. Atëherë, unë kam bër përzjedhjen pra për sa i përket ose kam krijuar mendimin mbi bazën e këtyre 10 ditëve që kam punuar. Kam njohur skuadrën për këto 10 ditë që kam punuar. E quindi in queste 2 partite le scelte sono state in questa direzione. Në këto dy ndeshje pra zgjedhjet ishin në këtë drejtim. Però è anche vero che ci sono tantissime partite e quindi sicuramente ci sarà bisogno di tutti. Sigurisht që duke qenë që janë dhe shumë ndeshje do tjetë nevoja e gjithë lojtarëve pra. E quindi tutti devono capire che il giudice supremo è l'allenamento e poi chiaramente l'allenatore fa delle scelte. Sigurisht që edhe lojtarët duhet të kuptojnë normalisht që gjyqtari, ai që gjykon më mirë, pra është stërvitja, dhe sigurisht në bazë të kësaj edhe trajneri zgjedh ose. Però devo anche dire che in queste 2 partite sono stato in difficoltà nel scegliere perché i ragazzi si sono tutti allenati bene con grande voglia, con grande attenzione. Atëherë, duhet të them që edhe këto dy ndeshjet e fundit kam qenë në dyshim pra në vështirësi, jam vënë në vështirësi për zgjedhjen e lojtarëve, sepse kam parë lojtarë që janë servitur me shumë dëshirë dhe me shumë impenjim. Në ndeshjen e parë keni humbur në sekondat e fundit, saktë në sekondat e shtesë mbi shtesën. Nella prima partita abbiamo perso con 10 secondi sopra il recupero. Dakot në ndeshjen me luftar, ndeshja the muzil në dy pjesë nga një gol nga Bangal, i cili dha ish bllokot pasi Poi erdhi con sulmues kryesor në kohë që në ndeshjen vetëm ndeshja me luftar shënoi golin e parë dhe qyrbja i sapo futur. Poi anche nella seconda partita che abbiamo segnato per ciascun tempo e Bangal che ha segnato e si è sbloccato anche lui perché era qua dall'inizio del campionato. Siccome ha segnato anche Ciurbia che è rientrato dalla panchina. La mia domanda è, facciamo mirë Albano, më sta ngatrojmë, si trajner, po edhe ai përzgjedhësi, në ndeshjen e partë kishin formacion tjetër, ndërkohë në ndeshjen me luftarë formacion tjetër, ju përshtatet kundërshtarit, apo pat formën e letarën? Essendo in 2 partite abbiamo avuto i 2 formazioni diversi per quanto riguarda i giocatori. Lei si è adatto all'avversario che avevamo davanti o è stato un. No, è un insieme di scelte, non è solo una cosa. Mi adatto alla squadra
che incontriamo, però maggiormente cerco di valutare i miei giocatori. Atëherë është një bashkësi, është një zgjedhje, zgjedhjet janë komplekse, pra nuk mund të thuash që është për këtë apo për këtë arsye. Sigurisht duke vlerësuar lojtarët dhe edhe ajo është që është përshtatur kundërshtarit, patjetër. Credo che l'allenatore bravo è l'allenatore che riesce a far rendere al meglio i propri giocatori. Trajneri i mirë është trajneri që i cili i nxjerr më të mirën pra lojtarëve që kanë dispozicion. Chiaramente considerando anche chi hai di fronte. Duke konsideruar sigurisht edhe kundërshtarin që ke përballë. Me këto lojtarë që keni, çfarë pret nga këto lojtarë dhe nga ekipi në tërsi? Con questi giocatori che abbiamo a disposizione, quali sono le nostre attese? Ma io credo che gli obiettivi della società siano quelli di fare e quindi anche i miei meglio che si può. Atëherë, objektivat e shoqërisë në klubit pra dhe të mitë sigurisht është që të bëjmë më të mirë në mundshme. Një përgjigje themi sa politike dhe do është edhe profesionale kjo. Una risposta più diciamo politica è no, ma è meglio che si può perché bisogna considerare un sacco di cose. Sigurisht është më mirë që mund bëjmë sepse duhet konsideruar disa gjëra. Io sono arrivato che la squadra era ultima. Un'erda con squadra che non vende nel fondo tabella. Una squadra che ha cambiato tre allenatori, tre o quattro adesso di preciso non lo so. Squadra che ha cambiato per un trainer, tre o quattro. E quindi è una squadra che aveva come obiettivi, almeno quello che mi avevano detto, di riuscire a arrivare in Europa League. Nga jo që mu tha, pra ishte një squadra pra që kërkonte të ngjitej në zonën Europës. Però poi dopo 5 partite eravamo ultimi. Por më pas 5 ndeshjes ishim të fundit në tabelë. Allora io credo che la cosa giusta sia cercare di fare meglio che si può e poi andando avanti crearsi degli obiettivi. Pra, unë mendoj që më e mira për këtë moment është të bëjmë më të mirën e mundshme gjatë kampionatit dhe duke parë ecurinë e kampionatit, duke vendosur dhe duke vendosur obiettivat. È chiaro che farebbe piacere a tutti, alla società, ai ragazzi e anche a me riuscire ad andare in Europa League. Sigurisht do ishte shumë e kënaqshme pra për këdo, për lojtarët, për klubin edhe për trajnerin që të arrinin të shkonim në zonën e Europës. Però io credo che in questo momento, per tutti i motivi che ho detto prima, bisogna vivere alla giornata e porsi gli obiettivi piccoli di domenica in domenica e poi fra qualche settimana valuteremo dove siamo e ci daremo casomai obiettivi diversi. Pra, per il momento ne do të shikojmë pra të tashmen, duke përgatitur ndeshje pas ndeshje, dhe gjatë kësaj kohe sigurisht do shikojmë pozicionimin ton tabelë apo ecurinë që do kemi dhe sigurisht do vendosim edhe objektivat e mundshme. Rinda, sot do shikojmë temit më mirë mundshme. Cila është më mirë mundshme kësaj të udhë? Sa mund të sajak më shkoj kjo ekip me këtë përbërje? Dhe me atër që kemi parë në këto javë? Është një kampionat shumë i vështirë, sa i fortë, aq edhe delikat. Sepse janë vetëm 10 skuadra të cilat janë në qarkullim dhe kërkojnë disa kanë pretendimet e tyre për të shkuar në Europë dhe disa të tjera për të qëndruar mes më të mirave dhe për sezonin e ardhshëm. Unë mendoj se skuadrat e Utës tashmë për momentin është më ekspozuara duke qenë se mban edhe vendin e fundit me pikë barabarta me luftëtarin Mosgaboj. Me flamurtarin Laçin. Të cilat janë edhe ato skuadra me traditë që vitet e fundit kanë qenë skuadra që kanë pretenduar Europën. E kanë parasysh këtu Laçin, kanë parasysh këtu Teutën, pra janë skuadra të cilat nuk e kanë filluar mirë kampionatin. Kjo nuk do të thotë se 5 javët e para do të jenë vendimtare për gjithë sezonin futbollistik. Sa kanë 7. Për 7. Kaluar 7, por. Duke ma pasur faktin që në dy ndeshjet e fundit Teuta e tre ndeshje. Në dy ndeshjet e fundit Teuta ka bërë një paraqitje, pra kemi parë një Teut tjetër që një Teut që kërkon një pak më tepër fitoren, edhe 3 pikëshin. Nuk është një Teut sikurse nisi kampionatin me ato fillimet e veta në 5 javë të para që nuk u diskuton të humbja. Që ka mbetur dhe vetëm Laçi dhe Vllaznia nga kjo fazë apo jo. Kështu që domun i vije një fazë pothuajse mbyllur. Shikoj, ndeshja është që ke ndeshën shkollës në transfert.
Është një ndeshje e vështirë në Shkodër, por edhe Vllaznia nuk është se po kalon në një formë të mirë për momentin, pra janë këto skuadra të cilat ne me syrin tonë pra pam që këto skuadra me blerjet që bën përgjatë periudhës së verës do vinin, do bën një paraqitje të paktën më të mirë në këto javët e para të kampionatit. Shkodra ose Vllaznia, më saktë, ishte një skuadër e cila u formua përgjatë periudhës së verës dhe në fillim të kampionatit të gjithë menduan se kjo Vllazni ishte gati për të konkurruar. Po Korabi. Po është edhe fitoren durrës. Po Korabi është një tjetër gjë, sepse Korabi ka shpenzuar për me katër verore. Skuadra e Korabit është me kontingentin pothuajse më të mirë të Superligës. Përveç se 2-3 skuadrave si Tirana, Skënderbeu apo Partizani, pastaj pjesa tjetër unë mendoj se skuadra më me grupin më të mirë ka përshtypje se është skuadra e Korabit. Jo më kot bëri dhe një paraqitje të mirë. Gjithsesi, kampionati ka 10 ekipe, janë ekipet të cilat nuk mund ndash, ekipi fort apo se thatë trajneri, ekipi gjithkusht mund të ta ndash dikujt. Pasi janë kaq që janë 10 ekipe dhe një ndeshje mund të japin gjithë. Por Teuta në këto ikën 7 javë, mbetën dhe 2 ndeshje. Vllaznia dhe Elazhi për këtë fazë parë. Ndoshta, me thamë që është ajo diferenca shumë ngushtë, themi, ndoshta në pikë barabartë në Flamurtarë, një pikë me Elazhin dhe me Luftëtarin. Por, duhet të bëjnë edhe llogaritë se nuk është edhe vetëm të fitojë vetëm Teuta, mund të fitojnë edhe të tjerë. Kështu që llogaritë bëjnë edhe duke parë kundërshtarët. Sigurisht, është e vërtetë që... Është më tepër që ndaj një kundërshtar direkt siç është Vllaznia. Sigurisht është e vërtetë siç tha ju, është një kampionat me 10 skuadër ku çdo ndeshje është e vështirë, nuk ka ndeshje të lehta, sidomos edhe për ne. Absolutisht për çdo ndeshje ne kërkojmë të marrim maksimumin e mundshëm. Për sa i përket ndeshjes së ardhshme që ne përballemi me Vllaznin në fushën në transfer, pra, sigurisht ne dimi do të jetë një ndeshje e fortë, e luftuar deri në fund, patjetër që do të kërkohet maksimumi. Kjo është ajo që tha dhe trajneri që ne përgatisim pas jave, pra ndeshje pas ndeshje çdo përgatisim ndeshjen. Kjo është gjithë objektivi ynë. Mund të ketë edhe Teuta një ecuri shumë të mirë tani edhe në vazhdim. Absolutisht, pasi nuk po Teuta nuk është skuadër që është seftë në por Superligë dhe është skuadër që në çështë nuk ka eksperiencë. Duke parë blerjet e blerë vero, kemi Teuta afroi Rashicën krah, largohet Lukic afro Rashicën, largohet Lena afrohet Tarik. Dakor, largohet Jonathan, edhe pse nuk shënoi ishte një lojtar i cili mbati gjimin parë dhe afrohet Bangal. Nga themi ç'a notë mund të japësh me katës të Utës për këto temë pozicionet të cilët kanë qenë shiko lojtarët misteri e di më mirë, po un kam përshtypjen se nuk është se kemi lojtarët më të mirë në qarkullim, po nuk është se kemi lojtarë që janë në nivelin e kërkuar. Po problemi këtu ja ka qenë rotacionet e shumëta të trajnerëve të cilat nuk kanë arritur të stabilizonin dot skuadrën. Nëse do të ishte vetëm një dorë, pra mund të kishim një Teut që sikurse nisi sezonin në shkuar me 5-6 fitore rriesht. Pra në këtë periudhë, në këtë fazë të kampionatit, Teuta një vit më parë ose 3-4 sezone të e kaluara, njëra pas tjetrës Teuta fillonte shumë mirë kampionatin. E fillon të vetëm e fitore, 2-3 fitore. Trajneri, ju keni gjetur ekipin gati. Allora, lei ha trovato una squadra già fatta, nel senso dei giocatori. Nëse do të kishit që në kone me kazë, do të kishit bërë këtë lëvizje? Do të sanon këtë lëvizje? Essendo forse a luglio, lei avrebbe fatto qualche altra mossa? Beh. Quanto riguarda il mercato? Beh, si fa fatica a fare queste valutazioni. È chiaro che è una squadra costruita con un altro sistema di gioco. Per poter fare un altro sistema di gioco. Quindi se avessi potuto scegliere io, ragionando sul 3-5-2, avrei costruito la squadra in un'altra maniera. Atëherë sigurisht nëse do të kisha mundësinë për të zgjedhur unë, pra
lojtarët, si mas modulit që a i preferon, pra 3-5-2, sigurisht që dhe tishin një squadra tjetër, zgjedhje tjera. Ma solo anche dal punto di vista numerico, come ruoli, non tanto come giocatori. Jo shumë si lojtar, se sa edhe si numër pozicione shpra. Në kohë që mungese Rustem Hoxhës në ndeshjet e parë ndje, pastaj në temi në arre të njët bëjë që të futët i ri ju o Shej, dhe janë Shej në qëndët në mbojtis. Alo, la mancanza del capitano Rustem Hoxha e l'arrivo tuo ha fatto che Dejan Shej stia inizia dal primo minuto. Sì, è un ragazzo Shane molto molto interessante. Ha fatto a mio parere due buonissime partite, sia la prima che la seconda, e quindi è un giocatore che, vista la sua giovane età, è un giocatore che può diventare un giocatore importante, secondo me. Atëherë, është një lojtar interesant, pra duke qenë që edhe dy ndeshjet e fundit ka zhvilluar dy ndeshje të mira, dhe duke pas parasysh dhe moshën e tij të re, ai mund të kthehet një lojtar shumë të rëndësishëm. È un giocatore che ha delle qualità interessanti, fisicamente è a posto, è tecnicamente non è male. Atëherë, është një lojtar që ka cilësi të veçanta të mira, fisikisht është prapë mirë, dhe gjithashtu teknikisht. Chiaramente non ha l'esperienza di un veterano perché è molto giovane e quindi ha ampi margini di miglioramento, secondo me. Sigurisht që nuk e ka eksperiencën e veterani, pra, por sigurisht që ka goxha margji i përmirësimit është i madh, është i mirë. Ndërkohë që ndeshjet kanë pasur shpesh në dy ndeshjet, shpesh herë thret, fakt në ndeshjen e fundit hilën dhe hodhën. I don për këshillat apo nuk e di udhëzimin që jep. Allora, visto nelle ultime due partite, lei ha chiesto di dare tanti consigli a Ila e a Odo. Sì, ho dato consigli a loro, ho dato consigli a tutti. È chiaro che anche dal punto di vista della squadra, chi ha un po' più di esperienza deve riuscire a trasferirla anche ai propri compagni in questa situazione. Allora, sicuramente kam këshilluar Odin, Hilen, po dhe gjithë të tjerët, por sigurisht ata dy ndoshta më kanë pak më shumë eksperiencë dhe këshillat për të transferuar pranë gjithë pjesën tjetër të skuadrës. Të pjesa e organizimit dhe mirëorganizimit të ekipit. Kemi parë që të skema 3-5-2. Ndërkohë që në kraj dy që quheni më sfëshor, dy që quheni mbrojtës, ka domun, ose më saktë më sfëshor janë mbrojtës krau. Allora, nel modulo 3-5-2 i due esterni che diventano i terzini, diciamo che sono terzini, ma che diventano anche esterni alti. Che pasi ato janë mbrojtës, ndërkohë që keni adattuar keni sono terzini di natura, il loro posizione naturale sono terzini, però fanno anche gli esterni alti. Sì. Sa è impostato? Si è adattato a questo schema? Allora, si sono adattati bene e quanto è che l'hanno fatto, diciamo, quello che chiede te? Si sono adattati molto bene, è chiaro che poi c'è sempre da migliorare e si deve migliorare ancora. Allora, è impostato il mir, per sicurisci che ha un po' per misura. Però è vero quello che ha detto, per me i terzini poi adottando proprio questo modulo devono in pratica fare tutte e due le fasi, sia la fase offensiva che la fase difensiva e farsi trovare sempre pronti. A su se sta da ju, pra normalisht dy mbrojtësit e krave bën dhe ti qujnë pra me sfëshorë krave, sigurisht sepse i kërkohet që të marrin pjesën të dyja fazat, sia të offensive dhe atë difensive. E quindi proprio questo fatto richiede una condizione fisica ottimale e mi hanno dato modo tutti e due di capire che siamo sulla strada buona anche dal punto di vista fisico. Duke ditë pra se qëfar kërkohet nga këto dy mbrojtësit që bëhen dhe me sushor, kërkon një shpenzim energjetik pra gojat të mirë dhe sigurisht dhe nga ana fizike pra kemi punuar për të arritur këtë. Sono giocatori che hanno quelle caratteristiche lì e possono fare per l'intera partita tutte e due le fasi. Janë ato lojtarë pra që kanë këto lloj karakteristikash që mund t'i bëjnë gjatë gjithë ndeshjes të dyja fazat e lojës. Do të luajnë me formacionin. Herë në fazën ofensive kemi tre mbrojtës dhe
Me sfasciare contro un donna. Quindi in fase di possesso oppure fase offensiva siamo 3-5-2 e il contrario quando siamo in fase difensiva 5-3-2. Sì, anche 3-3-4 mi piacerebbe qualche volta, no? Addirittura che gli esterni diventassero delle ali. Ma piano piano ci arriveremo. Don Pociente ci dice 3-3-4, Don Pociente dice Prato, Brody Capra, Burning the Capra, per Sulmi. Sa proprio no, che mi piace me per l'esercizio tipo per buoni punti, gozzat mie me letale. Fisicchio si anzi il musit, passi nel campionato città che hanno gozzat fucissimo l'atleta. Allora, abbiamo visto anche negli allenamenti che si sta svolgendo un buon lavoro per quanto riguarda la parte atletica, però lui utilizza la parola fisica per dire la fisicità e la potenza dei giocatori. E su questo punto com'è che siamo? Perché il calcio albanese è un po' così con la fisicità. Siamo boss all'Ezio. Perché sono dei terzini oppure dei difensori che durante un contrasto forse non sono così fisici, dice. No, ma è vero, cioè nel senso che la fisicità non è data dalla struttura e basta, secondo me. Alla fisica non cresce per struttura, avete una struttura, bravo. La fisicità è data anche dalla forza. Io alla fisica però capi pa mendet forza spra. Nella mia piccola esperienza ho avuto quando allenavo altre squadre dei giocatori molto gracili ma molto forti. Allora sicuramente cam passo un'esperienza di mia, cam passo l'etar nostra pa met part te brisht port fort. La forza non è sempre sinonimo di grande e di robusto. Adere, forza non è gjithmonë sinonimi i trupit malpa, i trupit mbushur. Però per esempio dal punto di vista fisico i difensori centrali, come diceva lui, sono comunque anche strutturati e hanno una buona fisicità in quel senso. Può pensare perché dove mbrojtësve qendror pra dato janë kanë cani fisic të mirë. Perché sia Shea in scala, Random, Rustem, sono comunque Shea, giocatori... Shea, Shkalla, Rustemi, apo edhe Rando Hoxha? Giocatori fisici. Janë lytarë, pra të fuqishë. Sa po sem që janë, është ka përgatitë, jë gjithmonë janë, temi, është tërguës kjo. Por në ndeshin me... Ma shumë, ndeshme Partizanin, mbrojtës Partizanit ishin mbrojtës shumë të fuqishëm, ndërkohë që edhe pse ndoshtë trajneri nuk ka qenë në atë ndeshje, po apo edhe me Skënderbeun. Ndërkohë që sulmuesit tanë janë sulmues themi të lehtë. Edhe ky është një faktor gojja që ndikon, ndoshta Riba është diçka më kompletuar. Essendo che diciamo i difensori delle squadre albanese sono così fisici, potenti forse, anche i nostri attaccanti possono sembrare o può essere un po' fragili rispetto a loro, però escluso un po' Riba che è un po' forte anche lui. Foundation me Corson, riguardo la partita con Skënderbeun. Sì, ma è vero quello che dice, è chiaro che se noi troviamo dei giocatori più fisici di noi dobbiamo essere bravi a sviluppare altre caratteristiche che possono essere la velocità, il dribbling, queste cose qua. Atëherë, duke parë sigurisht kundërshtarët që mund të kemi përballë, anën fizike të tyre, pra që mund të jenë fuqishëm, ne sigurisht duhet zhvillojmë karakteristikat të tjera që janë që mund të jenë shpejtësia ose të dribluarit, pra. Per esempio, il difensore centrale dell'Ufertari, il 44, quel ragazzo di colore, era molto fisico, però abbastanza lento e quindi secondo me ha sofferto un po' la velocità dei nostri attaccanti. Per esempio, portare in rastin e mbrojtësit të luftëtarit numero 24, per sai perché anës strutturës e ishte gugja i malë dhe gugja u dukti i fuqishëm, por per sai perché të shpecis ishte shumë i avasht dhe këtu ishte pika jone forti, sepse ne me anës shpecis fituam diçka. Albano, ju përveç se jeni zënës të njërë, temi me, ke janë ndruar të njërë, po keni qëndruar. Êshtë edhe ajo, sa ndjeni këtë përveç përgjësisë profesionale, por edhe si
që djallit cili ke punuar me ekipin e të utës, ke vite që je pjesë e familjes. Pasi përveç se zëmës të njerë, themi edhe tifozit të utës. Pa tjetër, është një përgjësi dyfish, sidomos ku ka ndryshime trajner, si që dhe ju dhe thotë, sepse sigurisht një mënyrë tjetër punon një trajner, një mënyrë tjetër punon një trajner, duhet mundohesh të përshtatesh sa më shpejt me trajnerin që do punosh, sepse sidomos ne ishim gjatë kampionatit dhe nuk kishim kohë për të humbur, pra duhet ishim shumë të shpejt në përshtatje midis njëri tjetrit. Në kohë që një punë mirë bile sot përbërë dhe nga përgatitja të tikë Marko Torella, për pasi edhe letarët temi janë të knaqën me punën. Ndosha që ajo, aji është temi pjesa e regjisë, është mbrapa dhe jo shumë kushe shikon, nuk e shofin punën me sy, po që shikot nga na temi përgatitës dhe fiziku. Absolutisht edhe nga përgatitës i atletik Marko, si që thatë dhe ju, përbërët një punë shumë e mirë. Sigurisht që është një punë që hartohet në zyrën e trajnerit, ku gjithë në hartojnë pra planin e stërvitjes. Sigurisht edhe djemët janë të knajqën me përgatitësin atletik. Bëhet një punë përse e përket anës fizike e mirë dhe shpresojmë që edhe puna e Marko sigurisht të shikohet në fushë, të japi rezultatin e saj pra. Lëndra, farë fërën pak për... Desha kishe një pytje të fundet për misterin. Do të ketë ka objektiva përse e përket mërkatës dimërore? Do të ketë përforcime skuadra për bërduar pjesën e mbetur të kampionatit? Allora, ci saranno... Dhe ku ka nevoj skuadra për përforcime? Allora, ci saranno dei obiettivi per quanto riguarda il mercato dell'inverno, dove sono i punti in cui si può intervenire nella nostra squadra. Perché c'è qualcosa in tuo? Per questo, diciamo, visto dal tempo che sei stato qua. Sì, considerando che sono qui da 10 giorni, devo, come dicevo prima, ancora capire bene i giocatori che ho a disposizione. Detto questo, è chiaro che da qui a gennaio ci sono ancora tante partite. Però qualora ci accorgeremo di aver bisogno di cambiare qualcosa, la società mi ha dato disponibilità a farlo. Në momenti që ne do të kuptojmë se ku në duhet të ndërhyjmë pra në skuadrë, kam mbështetjen e klubit për të ndërhyjmë në mercato. Allo stesso tempo, anche per i ragazzi che avranno poco spazio, sarebbe per loro giusto andare a cercare una situazione dove gli permetta di giocare con più continuità. Sigurisht që do të ishte edhe pozitive për lojtarët që nuk do të aktivizohen, pra flet për të ardhmen, që ndoshta nuk do të aktivizohen më shumë, do të ishte pozitive edhe për ta, nëse do të gjeni një skuadër tjetër ku të kishin më shumë vazhdimësi, minuta. Duke parë edhe këtë që tha trajneri, në ardhmen e ministrit në dy ndeshje kemi parë Boshin, cilin në shumë ndeshje, më saktë nuk ishte as i përfshirë në 18-shë, edhe është titular. Ndërkohë që shohim Lamçin në tribunë dhe Qyrbin që nisë ndeshjen nga pankina. Allora, abbiamo visto anche, diciamo, con il suo arrivo, abbiamo visto anche Borsci che non era prima convocato, ma adesso che si trova titolare. Abbiamo visto Lamçe sulla tribuna e poi anche Qyrbia che è stato un giocatore di formazione che è entrato dalla panchina. Ne kuptojmë që është zgjedhje më shumë teknike se sa... Capisco che è una scelta più tecnica che è normale che più tecnica. In questo momento è solo una questione tecnica, è solo una scelta tecnica. Perché in questo momento è stata mia zia tecnica, però. Non ho avuto modo di conoscerli. Se non questa campagna non si tiene osso. È chiaro che giocando con il 3-5-2, giocatori che prima erano abituati a fare gli esterni d'attacco in questo caso, in questo momento sono i più penalizzati dal modulo. Per sai perché, duke qenë që luajmë me një modul tjetër, pra me një vendosje 3-5-2, lojtarët që më përpara luanin në një sistem tjetër që ishin lojtarë krahu, që bënin shumë në fazën ofensive, ndoshta janë më të penalizuar nga ky sistem loje. E bisogna dargli un po' di tempo che loro si adattino a fare una cosa che in questo momento non hanno nelle loro corde.
Atëherë duhet i japim sigurisht edhe atyre kohë që të përshtaten dhe të bëjnë ndoshta edhe pozicione të tjera që nuk janë pozicione të tyre naturale, nëse më të qojmë kështu. Però i ragazzi si stanno impegnando molto e ci vuole solo un po' di tempo perché capiscono il nuovo sistema di gioco che ha caratteristiche diverse. Edhe lojtarëve sigurisht dhe duhet pak kohë që të përshtaten apo të kuptojnë modulin e ri të lojës, pra 3-5-2, që kërkon karakteristika të tjera në raport me sistemet e tjera të lojës. Në veç me parë, ndryshën ka shumë tanjera, së mësak, shtë tanjera vetëm cilje kërkon mos të dërët në asin moment dhe mos ketë të temi në stërvitje të jashtëm dhe mos të ndjodhë dhe mëzaj ti dhe asku tjere. Allora, è forse il primo allenatore qui a Durazzo che vuole che nessuno entra nel campo dell'allenamento e Già. non si sente nessun'altra voce piuttosto di Tranne. lui. No, è il mio modo di fare calcio. Io capisco che molte volte rompo delle abitudini che sono sempre state in un'altra maniera. Atëherë, kjo është mënyra ime e të bëjë futbollit, e kuptoj që shpesherë pra më thyej mënyrat e tjera që kanë pas ndoshta trajnuar më parë ose zakonet e mëparshme pra. Io chiedo scusa in anticipo, però è il mio modo di pensare, è il mio modo di fare calcio per cercare di dare meno distrazioni ai giocatori quando si allenano. Atëherë, unë kërkoj falje më përpara pra, kërkoj falje për këtë mënyrë pra, por sigurisht është në të mirën e ekipit sepse kërkon që lojtarëve të mos i krijohet asnjë lloj shpërqendrimi gjatë stërvitjes. Perché i giocatori devono il più possibile pensare a quello che gli chiedo e alle cose che devono fare. Sepse lojtarët duhet të mendojnë dhe të reagojnë sa më shpejt të mundur për atë çfarë i kërkoj apo atë çfarë duhet të bëjnë fush. E sa që se vitja në mirë dhe janë djemë që kuptojnë. Cilë është ajo të jemi taktika apo metoda që përzgjidhni për të implementuar këto ide të kretarë, përveç që themi së vitjes, sepse duhet kanë dhe nevoj për mbështetje morale që dhe për të fole, pasi edhe gjenet të utës nuk është në favoshme. Allora, per implementare la sua filosofia di gioco e il suo modo di giocare, non è solo quello che si fa in campo. Cosa fa lei riguardo all'aspetto morale, essendo che anche in questa situazione che si trova la squadra? Ma io credo che un allenatore debba dare fiducia ai propri giocatori. È Allora, un mendoj që një trajner duhet i abi besim lojtarëve të ti? chiaro che i giocatori devono sempre avere gli atteggiamenti giusti. Io ho puntato molto sugli atteggiamenti. Sigurisht që edhe lojtarët duhet kenë, pra duhet të shprehin sjellje dhe dura. Atteggiamenti cosa vuol dire? Vuol dire sempre riuscire a dare il massimo e essere sempre concentrati tutte le volte che si fa allenamento e tutte le volte che si gioca. Me fjalën sjellje kuptoj domethënë anën për sa i përket impegnimit dhe dhënies maksimumit pra në stërvitje apo edhe në ndeshje. È anche vero che sto cercando di capire il calcio albanese, di capire la gente albanese. Atëherë, është vërtet dhe pjesa tjetër që po kërkoj të mësoj, po përpiqem të kuptoj dhe futbollin shqiptar dhe njerëzit shqiptar. Per esempio, quella di tenere fuori la gente dal campo in Italia è una cosa normalissima. Pra, të mbajturit larg të personave që nuk kanë të bëjnë me stërvitjen, larg fushës së stërvitjes, në Itali është një gjë Ma normale. edhe këtu, për gjithsesi, tek këta uta nuk është sërishtë. Anche qua, però, non era così, diciamo, Ok. autoritario, diciamo. Ho capito. No, e quindi i ragazzi bisogna tenerli sempre sulla corda, sempre farli rispettarli e allo stesso tempo essere rispettati. Atëherë, gjithçka bëhet për të mbajtur lojtarët pra në linjë, për të mbajtur të përqendruar dhe normalisht këto janë gjëra që duhen respektuar. Ma soprattutto il rispetto se lo devono dare tra di loro, allenandosi bene, tutti hanno il diritto di allenarsi bene. Pastaj, per sa i përket lojtarëve, duhet të respektojnë dhe njëri tjetrin sepse të gjithë kanë të drejtë të stërviten.
Mir, shumë mir. Quindi devono essere proprio tra di loro, quando si accorgono che tra di loro c'è qualcuno che non si allena bene, devono arrabbiarsi con il loro compagno. Pra, është, pra do t'jenë një midis tyre, do t'jenë ata që të kuptojnë që nëse dikush nuk po stërvitet mirë, ti kërkojnë pra llogari dhe ati që nuk po stërvitet mirë. Kjo do t'ishte tamam një skuadër e bashkuar. E io, oltre al resto, sono lì proprio per controllare questo. Pastaj, per pjesën tjetër, unë jam aty për të kontrolluar pikrisht këto gjëra. Pak ditë ndaj nga ndeshja me Shkodrën, pak ditë në vëllazin, do nisi nga Leoniza. Si e shikoni, më pas për të kaluar të kë ju, si e shikoni këtë përballje dhe që për shumë i shka të uta në këtë ndeshje? Më sarim që ka një mirë shtë si Cungu dhe Shkodra në ndrytim. Nuk është edhe Shkodra po ecën shumë mirë, në gjurmë të Teutës ka ecur edhe Shkodra në këtë javë të parë të kampionatit. Është një ndeshje e cila duke marrë kompleks, nuk është një ndeshje që fitohen 3 pikë, por është një ndeshje që humben ose fitohen 6 pikë. Pra, rezultatet dyfishohen në çdo rast. Sepse kemi të bëjmë me një kundërshtar direkt, siç është Vllaznia, një kundërshtar direkt për të shkputur fundit tabelës së klasifikimit, pasi janë dy skuadra që në rendite në fundin e tabelës dhe nuk është normale për pretendimet që ato kishin në fillim të sezonit futbolistik. Unë mendoj se në çfarë kam parë në dy ndeshjet e fundit të skuadrës së Teutës, unë mendoj se do të ketë një rritje dhe një do të zhvillojë një lojë mjaft të mirë edhe në Shkodër. Por pres edhe një Shkodër shumë të egrë, një Vllaznin të egrë, të më shumë se kur për një rezultat pozitiv dhe kam përshtypjen që do ta kërkojmë me çdo kusht 3 pikëshin. Në të njëjtën situatë ndodhet edhe Teuta, por ato do të tregojë fusha lojës. Albano, ju duke qenë se nga pjesa stafit njëherë që njihni më shumë ekipin kundërshtar dhe kampionatin shqiptar. Ti referohemi në ndeshjet me Laçin, pasi Shkodra humbi me Laçin në fushën e vetë, shumë pak e prisin këtë humbje të Vllaznisë, por çeshë dhe Laçi shkoi dhe fitoi në Shkodër. Sigurisht ndeshja përballë Shkodrës është një transfer e vështirë, siç thash, gjithë ndeshjet janë të vështira. Do të jetë kam përshtypjen një ndeshje e luftuar deri në fund, duke ditur edhe mënyrën se si vinë dy skuadrat, pra ne dhe Vllaznia. Vllaznia vjen nga një humbje që ndoshta nuk e priste. Dhe ne vim nga një fitore që duam të vazhdojmë serinë e rezultateve pozitive. Sigurisht në këtë ndeshje do shkojmë për të marrë më të mirën e mundshme. Për këtë jemi të bindur të po punojmë. Sigurisht ne shikojmë patjetër vetëm interesat e klubit në kuptimin, shikojmë vetëm pjesën tonë, pavarësisht rezultateve të ndeshjeve tjera, është rëndësishme ne të bëjmë më të mirën tonë. Besoj ka filluar të studiojë edhe kundërshtarin, pasi edhe tamë edhe pak ditë janë nga ndeshja. Me sa ka parë, si edhe sa njeh këtë kundërshtar? Alors, per quanto riguarda la prossima partita contro Vllaznia, lei l'ha visto forse il DVD e quanto è che, diciamo, com'è che lo conosce questa squadra? Hai un... Sto guardando il DVD del Vllaznia, è una squadra che cerca di giocare a calcio, giocano sempre, almeno quella, la partita che ho visto io giocava con un 4-2-3-1, come l'Uffertari, e quindi è una squadra temibile sotto certi aspetti, c'ha giocatori validi, bisognerà stare molto accorti e molto, molto determinati perché sarà una partita difficile. Atëherë, sigurisht ka trajneri ka parë ndeshjen e Vllaznisë kundër Luftëtarit, dhe sigurisht aty ka krijuar edhe idenë e tij për skuadrën, është një skuadër sigurisht e fortë, pra, është skuadër e fortë, dhe do të jetë një ndeshje prapë një ndeshje e vështirë, por që duhet maksimumi. Ne kemi ndryshuar formacioni? Avremo dei diciamo cambi per quanto riguarda. Dovesse ripetere Rustem Hoxha. A parte che Rustem si torna. Beh, adesso ancora è presto, da qui a domenica bisogna valutare bene tutte le cose, bisogna vedere in che condizioni arrivano anche i ragazzi. Tani është herët pra për kësaj përket formacionit, do të shohim edhe pra kondicionin e lojtarëve, se si vinë lojtarët.
bisogna valutare anche il discorso di qualche acciaccato. Adesso Borsci si è infortunato, quindi valuteremo anche quello. Duke pasur parasysh kemi edhe Borshin të dëmtuar, sigurisht do të vlerësojmë dhe ndoshta mungesën nëse ai mungon pra. Pas po për ta mbyllur pasi edhe minutazhet po vjen fundi. Rikthehet dhe te Bruno Dita, si është gjendja e tij domun, pavarësisht se është vetëm dy ndeshje më parë u rikthye. Allora, com'è la condizione anche del Bruno Dita, siccome è rientrato da due partite fa? Bruno Dida sta bene, anche oggi si è allenato molto bene, l'abbiamo monitorato. Bruno Dida është mirë, edhe sot u shtërvit shumë mirë, kemi monitoruar, pra kemi shikuar. E quindi sarà a disposizione, secondo me, se non ha, adesso faremo un amichevole domani proprio per riuscire a dare minutaggio sia a lui che a Rustem. Atëherë nesër, pra ai është për të vlerësuar edhe gjendja e Brunos, pavarësisht se është një gjendje mirë. Nesër do bëjmë një ndeshje miqësore pra me ekipin U19 të Teutës, U19, dhe pikrisht bëhet për këtë arsye për të parë dhe një më mirë lojtarët. E quindi a tutti gli effetti recuperato, se le cose vanno bene, e quindi da qui a domenica poi deciderò chi far giocare e sarà a disposizione come gli altri, insomma. Sigurisht, duke par pra dhe kondicionin pas ndeshjes miqësore, pra që mund të shikojmë diçka nga këtu edhe të dielën, sigurisht do përzihet dhe do shikojë kush do të jetë alternativat, kush do jenë alternativat më të mira. Për ta mbyllur, një apel, ndonjë mesazh për tifozët, për sportistët. Qualche messaggio per quanto riguarda ai tifosi, a quelli che... Ma sì, io li ho già ringraziati i tifosi pubblicamente in televisione domenica dopo la partita. Atëherë, unë i falenderova pubblikisht për tifosët pas ndeshjes me luftëtarë. Li ho ringraziati perché sono stati vicini ai ragazzi dall'inizio alla fine, anche se non erano molti. Edhe pse nuk ishin shumë, pra i ndetën pranë lojtarëve nga fillimi deri në fund, besuan. È chiaro che sarà nostro compito con le prestazioni, con i risultati, cercare di portare allo stadio più gente possibile. Ma se do tjetë sigurisht detyra jonë që me antë lojës dhe rezultateve të sjellim në stadium sa më shumë tifozë dhe mua. Io spero che siano sempre di più e ci aiutino come hanno fatto domenica. Unë shpresoj që t'jenë akoma edhe më shumë dhe të ndëndimojnë si që bënë në ndeshjen e shkuar, pra, ndeshën kundër luftëtarit. Lunedi. Si. Atë duke falenduar për pjesëmarrje dhe për këto minuta që kaluam së bashku këtë studio, i uroj sukses ekipit të Teutës në ndeshën e ardhshme dhe rishqimin e misionit të ardhshëm. Natën e mirë.